Investimet janë kot kur Rubiku është në izolim, me këto pankarta kanë dalë në protestë këtë të diel, banorët pasi kërkojnë hapjen e rrugës për hyrjen anën veriore të qytetit, e cila duhet të lidhet me rrugën e Kombit. Ata u mblodhën në rrugën e Kombit duke bllokuar për 10 minuta segmentin Milot-Rëshen. Bllokimi i hyrjes në anën veriore të Rrubikut që I lidh me rrugën e Kombit ju ka rritur kostot financiare të lëvizjes dhe po falimenton bizneset, thon banorët. Gjithashtu ata thonë se janë ankuar në institucionet përgjegjëse, por nuk është marrë asnjë veprim, ndaj kanë vendosur edhe të protestojnë. Protestës së banorëve është bashkuar dhe deputeti demokrat Kastriot Piroli, sipas tyre rruga ka qenë ekzistuese dhe para ndërtimit të rrugës së Kombit dhe kërkojnë të jetë si më parë. Një prej banorëve u shpreh se qyteti është në rrezik dhe kërkon që të jepet dritë jeshile që të bëjnë një jetë ndryshe. Sot qytetarët e Rubikut janë mbledhur në një protestë paqësore si fillim, sepse është krijuar me anë të rrugës, është krijuar një izolim total I zonës dhe nuk lejon qarkullimin e lirë të automjeteve në hyrje të Rubikut. Dhe kjo ka penalizuar sidomos bizneset e pakta dhe ata pak njerëz që kanë ngelur në qytetin e vogël të Rubikut. Rubiku kërkon daljen nga izolimi, daljen nga falimentimi dhe dhënja e shpresës. Unë kam veri të Rubikut, duhet shkoj për shkuj 6 km për bardh në pikën ku vi. I vetmi vend që nuk e ka hyrjen. Ne kërkojmë hapjen e hyrjes veriore të qytetit. Autobusi linjës duhet për shkuj 6 km marrë në qytet me zbriti pasager. Banorët kërkojnë hapjen e degëzimit, pasi në të kundër të reagimi tyre do të përshkallëzohet. Javën tjetër do të përshkallëzohet me bllokimin e rrugës dhe me masa të tjera nëse autoritetet nuk bëjnë. Kjo është thjesht për të hapë rruga ekzistuese e vjetër është. Kërkojmë që të hapet pikërisht këtu është me një investim shumë të vogël I cili mund të ishte bërë shumë kohë më parë që të hapet një kalim në mënyrë që të futemi në qytetin e Rubikut në mënyrë të parrezikshme, sepse kjo ka qenë gjithmonë një pikë rreziku aksidentesh për banorët. Përballë mos reagimit të institucioneve përgjegjëse vendore, por përgatisin një peticion që do ju dërgohet institucioneve qendrore.